Në rënd part të avancuat dialog dhe partnerteti në mes KRPP-s dhe Komitetit të Biznesit. Në rënd të dytë të bëhet informim rreth mundësive të reja dhe do thotë të gjitha udhëzimet e shtuara në harmoni me aki komunitet ose me standarde evropiane, të ketë një kontribut ekonomik që do thotë përmes një procesi të tillë transparent dhe funksional të prokurimit publik të arrijnë efektet pozitive, si që është zhvillim i qëndrueshëm ekonomik, kontribut në aspektin social dhe mbi të gjitha një prioritet kompanive dhe prodhimit vendor në Kosovë. Po ashtu, në qoftë se do ta kemi një prokurim të mirëfillt, do të përmirësohet imazhi i Kosovës, do të kemi atraktivitet për investorët huaj, investorët huaj të cilët për fat të keq janë duke na munguar, dhe mbi të gjitha, përmes këtij dialogu dhe përmes kësaj transparencës që dëshirojmë të bëjmë së bashku me KRPP-n, të përmirësojmë imazhin e Kosovës dhe në veçanti do thotë të promovojmë një frym të re të komunikimit direkt lidhur me të gjitha këto risi dhe mundësi të cilat i ofron prokurimi publik. Në jetën ekonomike, për shkak se tregu publik në Kosovë ka pjesëmarrje jashtëzakonisht lartë në aktivitetin e bizneseve kosovore, dhe kemi konsideru që ajo që farë neve në vynë si prokurim publik, është ndryshimi konceptit tonë. Ne nuk do të ngurojmë që bizneset të shohme si partner. Jo bizneset të trajtojmë rival të sistemit, po të shohme i partner dhe atë partner shumë strategjik në zhvillimin e këti vend. Këtë vend nuk mund me zhvillu kërkosh për pas bizneseve vendore. Vendorët janë ata që në kuptimin ekonomik edhe në kuptimin simbolik, janë të martirizu në kuptimin e zhvillimit i vendit, sepse politikat e përgjeshme në Kosovë që shoqërojnë aktivitetin biznesor, vërtet ka shumë politika, si në kuptimin e kredive, politikat e kamatave, politikat fiskale, politikat e prokurimit, janë politikat cilat ne do të rishqyrojmë dhe të shtymë funksion zhvillimit biznesit vendor.